Ka shtyrë të vini sot në protestë? Unë vim protestë sepse jam emigrant, vi nga Italia dhe më kanë marrë pronat. Shkoj të bëj denoncim, nuk më marrin as denoncimin, në Durrës flas. I bëj letër rekomandes pakut, e marrin dhe më kthejnë përgjigje, e kemi çu letrën ke policia mbi këqyrjes, që janë më hajdutët dhe të gjithë hajdutëve policisë. Vetëm nëpërmjet kësaj proteste që të rrëzohet ky pushtet, se ndryshe jam i vdek. Po gjithë proceset gjyqësore keni ndjekur për sa i përket? I kam ndjekur dhe vazhdoj, dhe jam në gjyq, në gjykatën apeli. Duhet gjykohesh në mars të viti, e kanë largu me qëllim dhe nuk e di se kur në pafundësi. Me dokumenta origjinale, ato vazhdojnë vetëm me dokumenta false. Në Durrës nuk janë në korruptum. Unë kam 20 denoncime nëpërmjet policisë, 20 dënime në prokurorinë atje, që të gjitha 20 mi kanë pushu. Biles mësova dhe një gjë të rrallë, ishte i prokurore me leje lindje, ikën nga leja lindje se ishte me kërimin aty, erdhi vetëm për të pushu denoncimin tim. Ju prisni që kjo protestë të ndryshoj diçka, qoftë edhe për shqetësimin? Pres shumë që kjo protestë, se si prioritet, kushdo që të vi protesta, ose kushdo qeveri që të vi, gjëja e parë do zgjidhë problemin në pronave. Po nuk zgjidh problemin në pronave,